Lerë. Në që të objekë kërë kena lokalët, në qitje, e kena dhe një banesë të fundit që kjo ka me të parastet, në qitë, edhe kjo ka me përfundu me qitë sa ndorë me morë, i kesh meti 1, 2, 3 dhe ma gjumi, salon e kuzhin, banjo, depo. Dhe ma 137 metra gatorë, këtë më pletë, dhe që pas kam fillu, dhe me thonë, përfundimi i këty në gjonave dy dhe disa gjona pas kam jetë vogla dhe nuk kryakome. Po. 1160 metrë katror, që të mbrizëm, në rrugë kryesore në qytet. Të sfit të mund të stadionet, sfitali, të mund sheshi afer. I ka 100 metrë katror të banush me mrena, plus terasën, 37 metrë katror, me një pami magnit se veti. Normal këtu jam punime që jam të kry, qëra veti kujena. Stadioni. E që t'i ka fekë që i bjojnë të kontë dhe në regullë. Kati 6 është edhe nalt. Në mani ka tjetër kati 7 që i thujmë penthouse, na? Kjo është kati 6. 137 metra katror shqitë të banesa, me para kontrol të noteri, me 3 dhoma gjumi salon e kuzhin, një banjo edhe një depo. Shmimi është 1100 euro për metrë katror. 045-209-202, 043-808-848. Banesa gati të ishe gatshme, e janë në shqyqëne dhe bisedojmë edhe vazhdojmë tukje. Faleminderit, respekt.